Njëri ka lënë shumë, ka pa me të mira, që ka pa librin falem që i kanë përgjuri, për kështia, edhe për kryesatët, edhe për shlikëtia. A një të se së fjole ka vijë. Qytet me rapata të në gjade me ndjetë të shëmbe masë. Po dhe gjithë gjanë e bakë gjithë, hajtë të vjellë të vjetë të shkërë. Ibrahimi ishte... A i ka qenë, ka pas që tjene ka pas që kandidat që ka qenë. Me fushkuj për qarkonin së në hurë si ha. Ah, bravo. Iko, ba, okej. Agrofizik sa i një Po të krijeta gjithë të edhe. Ha, faleminderit. Po. Jetu kopjoti ti? Po normalisht po. Rrisin në roza, jesë. Jasine, në vura, në mesme. Bravo. Hajde me fukë bënoj bashkë. Baba Ledit, baba e antarës. I Martin Reyes Prizhej. Ha? I Martin Reyes Prizhej. Po, Martin, po. Martin. Nuk u shati një që janë Pas pa would like. Dita më e gëzueshme e jetës time. Më e gëzueshme e jetës time. Ka nërë shok nga gjithë zonat, edhe nga Nikaj Mërduri. Imagjino, çfarë situate është, çfarë mrekullie është. Unë do flas për fjalë, po ka fjalë i thonë këta. Këta janë ti thonë. Mrekullia e këtyre. Për mua është një kënaqësi e veçantë. Unë jam e bija e Bakidogmës, mikut dhe kolegut të Viktor Selimit, i cili e ka shoqëruar fshat në fshat e familje për krijuar librin e tij.
burrat zëshëm të kryes të kurbimit. Është kënaqësi e veçantë që të jem këtu prezente sot dhe të promovojmë librin në rrugtimin e jetës të autorit Viktor Selimi. Trugoja edhe shokësh Mish, të cilët vlerësojnë punën dhe veprën e Viktor Selimi. Vajza e Viktorit, edhe është një shembull i mirë i jonë, i cili do të na përsjell, do na trashëgojë të gjithë forcën e brendshme që ka ai për të shkruar për librin e tij të tretë, që ka të bëjë me historikun e familjes. Unë jam krenare për të, për të brezat dhe fëmijët e mi gjithashtu. Faleminderit. Jam një malëshor, trapojan. E njeh Viktor Selimin që në shkollën e lartë, në institutin bujqësor. Ishte një djalë simpatik, i thjesht, pati fatin që të punoj në Tropoj, në zonën ma krenare, ma burrore, ma fisnike, në zonën Nikaj Mërturi. Atje, këndërtoj një emën të mirë, një marrëdhënie të shkëlqyer me Nikaj Mërturin, dhe sot Nikaj Mërturi kujtojnë si një kuadër devotshëm për zhvillimin e bujqësisë në rrethin e Tropojit. Ju faleminderit për mësim. Ska pas një betek. Kënaqësi sot që morëm pjesë në promovimin e librit të mikut ton Viktor Selimi në rrugtimin e jetës. Një libër që tregon përkujtimet e bukura që ka kaluar ai jetën e tij. Një libër pothuajse autobiografik dhe detar, ku ai përshkruan jetën me detaje, duke fokusuar dhe me kujtime të bukura, me miq, shokë që ka takuar gjatë gjithë jetës së tij në çdo vend ku ka punuar dhe jetuar. Është njëkohësisht dhe një histori ose autobiografi familjare që tregon për jetën e realitare e familjes Selimi që ka nxjerr kuadra të devotshme këto 50 vite të fundit. Emër Viktor Selimi. Hajde, Doktori migracioni shqiptare. Quhem Lady Rika, me që mu dha rastit i them dy fjalë. Me profesor Viktor Selimin kam punuar pasi jemi të dy antarë kryesie tek Unioni Kombëtar i Migracionit Shqiptar De Galezh, me kryetar zotin Arbërnezha. Për mua ka qenë kënaqësi e madhe të punoj me persona të tillë si profesor Viktor Selimi. Në stafin ton jemi të gjithë të rinj, por edhe Viktor Selimi është një i ri mes nesh, sepse ka mendjen dhe shpirtin e një të riu. Deqëria vjen nga mosha dhe jo nga mendja dhe shpirti. Libri Në rrugën e jetës ka një domethënie të madhe. Pasi profesori me sa informacion ka mund, ka përgatitur edhe një libër tjetër, ku në të përfshihen të gjithë aktivitetet e tij. Ku në këtë libër do të bëhen të përjetshëm edhe të gjithë këta persona të cilët kanë marrë pjesë sot në këtë aktivitet të mrekullueshëm. Këtu po e mbyll dhe i uroj suksese në jetë dhe një jetë shumë të gjatë profesor Viktor Selimi. Stafi ynë i ka përgatitur edhe një certifikat nderi pa djeninë e tij, sepse me protokollin merret vetë Viktor Selimi. Me 99% të ranë dakord. Nëse dhe ju jeni dakord, plotësojmë 100%. Dhe këtë certifikat nderi, kemi vendosur ta gëzojë kryetari i përgjithshëm, zoti Lider Buci.
Pari përshëndes të gjithë juve që keni ardhur për të nderuar Viktor Selimin. Kjo është kryesorja. Unë kam derin më të madh që unë marr pjesë sot që të jap certifikatën e nderit një profesori, një më të madhi që na ekziston në krahinat tona. Të flasësh për Viktor Selimin është sikur të bësh romane të shumta, romane të mëdha për Viktor Selimin. Si profesor që ka qenë gjithmonë, që ka edukuar rinin, ka edukuar të gjithë ato. Prandaj, unë e uroj sa më shumë sukses e Viktor Selimin dhe botime sa më të shumta për të ardhmen për rinin që na vjen mbrapa që të jetë edukuar. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Juam Viktor Selimi, i nderuar që shumë faleminderit. Respekt. Urime e ta mësësh e të jeto respekte e të Faqen e bardhë për ardhjen dhe takimin me mua. Tashti nuk tham për merite e për gjëra, por është vlerësimi që bën shoqëria, shokët dhe njerëzit që kemë punu së bashku. Ne të nderuar dhe të dashur pjesëmarrës. Sot është për mua është një ditë e veçantë dhe shumë emocionuese. Kam privilegjin dhe kënaqësinë që u kem pranë në promovimin e librit tim, në rrugtimin e jetës. Ky libër është fryt i ditarit tim, disa vjeçar, një përmbledhje kujtimeve dhe përjetimeve që kam shoqëruar udhëtimin tim në jetë. Gjatë rrugës sime krijuese, kam pasur fatin të botoj edhe disa libra të tjerë. Dhe ky libër është një vazhdimsi e atij rrugtimi shpirtëror dhe profesional. Me këtë ditë, në këtë ditar që jam përfshirë ngjarjet nga jeta ime profesionale dhe personale, por edhe pjesë nga aktivitetet e mia të shumta. Një pjesë e këtyre aktiviteteve, sidomos ato familjare dhe shoqërore, janë integruar në mënyrë natyrore në këtë libër. Gjithashtu kam përzgjedhur dhe kam sjellë në këtë vepër disa faqe të veçanta nga librat e mëparshëm, për të dhënë lexuesit një pasqyrë më të plotë në rrjedhjen e rrugës time. Në të ardhmen e afërt, shpresoj të botoj edhe librin tim të dedikuar aktivitetit humanitar, të cilit ende nuk kam mundur ta publikoj për arsye financiare. Besoj se edhe ai do të jetë një dëshmi e rëndësishme e angazhimit dhe përkushtimit tim ndaj komunitetit dhe vlerave njerëzore. Sot këtu, në këtë ambient të ngrohtë dhe mbushur me dashamirësi, gjej një mirënjohje thellë për të gjithë ju që më keni mbështetur dhe inkurajuar. Prania juaj më bën të kuptoj se ky rrugtim nuk është herë vetëm. Nuk është bërë vetëm, por me ndikimin e dashurinë dhe besimit tuaj. Ju falenderoj nga zemra që jeni sot këtu për të ndarë këtë moment të veçantë me mua. Ju falenderoj, ju rristerin dhe ju vitet të mrekullia e mrekullive. Shumë falenderoj. Faleminderit gjithë që jeni këtu me shokun ton,
me Viktorin, ka një jetë të tërë që njihemi. Ke qëtë zëta dyli herë sa për prezentim fyllistar, po jo se ka disa si nuk e njofin, gjithë njofin të vlash, po janë tjerë si nuk janë asni nga lashi. Ska gjë, nuk e Kjo qëtë zëta dyli është profesor e letërsisë, ka punu disa vite ke gjimnazi lashit e shkollat ndryshme, edhe respekt për ta. Faleminderit. Si që thash, kemi një jetë të tërë që njihemi me Viktorin. Viktori ka botuar dhe një libër tjetër. Nuk është vetëm Viktori ai që shkruan, është edhe vajza e vetë që shkruan, kolegja jone gjuhë letërsisë dhe mësuese muzike. Unë kam kënaqësi që jam këtu. E shpletova librin e Viktorit. Ka fjalë të thjeshta, ngjarje të thjeshta të jetës, por aman ka shumë dashuri. Me sa shumë dashuri flet për fëmijët e tij, të bën përshtypje se sa bukur flet dhe për nusen e tij, nusen e djalit të tij, Flutrën, dhe i jep me detaje të thjeshta të gjitha ato momente të rëndësishme të jetës së djalit. Respekt për ty, Viktor, që je kaq i mirë me fëmijët, kaq i mirë edhe me nusen. Është kënaqësi që kanë ardhur plot njerëz që e respektojnë Viktorin. Do të mlidhemi prapë se Viktori do shkruaj prapë një libër tjetër dhe ne jemi në dieni. Patjetër që ai libër do dali akoma më i bukur se ky, sepse Viktori është agronom dhe ka zbukuruar oborët e shtëpive tona, kopshtet tona, dhe do na zbukuroj edhe zemrën me ato që shkruan në librat e tij. Faleminderit Viktor. Unë shkurtimisht do të flas jo për përmendjen e librit që do ta lexoni, por do të them disa fjalë për vlerat e librit dhe autorin e këtij. Një fjalë e urtë jetësore thotë: ai që shikon përpara ka njërin sy. Ai që nuk shikon mbrapa nuk ka asnjërin. A ka përshtatje më të mirë për librin Ndrugtimin e jetës të autorit Viktor Selimi? Libri nuk është thjesht një libër familjar, siç e përmend. Është përgjithësues, që trajton më së miri të kaluarën, sotmen, por aludon edhe për të ardhmen. Ditari i mbajtur me kujdes flet shumë. Fotografitë lejnë më shumë se fjalët. Libri është i ndërtuar historikisht dhe artistikisht. Viktori flet për jetën e tij, e cila është sintetizuar në kohën, njerëzit dhe vendin që ka jetuar e jeton. E shumë zonat e tjera e kanë zili edhe personazhet ku ka jetuar e jeton. Viktori sot vjen në promovimin e librit të 4, pas 3 librave mjaft suksesshëm. Libri Ndrugtimin e jetës është libër edukativ, është një muze që gjithë secili do të kishte dëshirë të kishte një muze të tillë. Ka momente që edhe vetë aktorët nuk i mbajnë mend. Unë, si redaktor i 4 librave, jam i befasuar me mjaft momente jetësore të treguar përmes ditarëve nga Viktori. Nuk do futem në brendësitë të librit, e theksova thjesht, le të mbetë surprizë kur ta lexoni, por po ndalem vetëm në 2 momente të Viktorit për periudhën e parashkririmit dhe tash, ku skamja ishte ulur kam kryq. Një familje të madhe e shquar për mikpritje në Burës, miqtë ishin të shumë, po them shumë, miqtë e të përnaqshëm. Shërbente një nusë e re, cila ishte e veçantë të fshatin për sinqeritetin, dëshmërinë dhe bujarinë. Thonë se nuk e njihte gjunatin. Në prag të vdekjes, afër 80-ave pyetën: "A ke bër keq? A ke bër gjunat gjatë jetës?" Po tha. Kur më rante darka me miq, shtroja sofën për fëmijët, kam hyrë në gjunat se disa herë haja bukën e qenë. Pra është, nuk e thash thjesht për tregim, po është. Do shikoni një libër, një foto të shkollës mesme si Viktor. Si Viktor në kavaj. Arnat e pantallonat duken më së miri se pantallonat. Duken më së miri se pantallonat. Më kujtohet shpesh kjo foto, dhe se edhe unë kam një foto të tillë. Ishte në vajzë time për varfrinë jetuar në ato vite, vajza natyrisht si vajzat të tjera me xhinset e sotme, të grisura, tek gjunjët, më tepër sipas modës sotme. Më thot vajza, ju pas keni qenë më mirë, se sot ju pas keni pas harne, ne nuk kemi as harna. I përmenda këto 2 momente për të tekstuar se libri shërben çdo lexuesit të çdo moshe. Sot mjaft të ri nuk pyesin për prindërit e jo më për pemën gjenealogjike. 7 breza nuk janë pak që do ta kishte zili dikush që janë të theksuar, jam i sigurt.
që vlera e këtij libri sa më shumë kohë kalon, aq më shumë i rritet vlera. Do vi një ditë që edhe Liami Ambla, Erdi e Albioni, do krenohen me prejardhën e tyre dhe do krenohen shokëve e shoqeve. Lexoni litarin e mbajtur në Lek Bibaj dhe fotografitë e atyre viteve, por edhe takimet e fotografitë e sotme, që kanë mbajtur një korrespondencë jashtëzakonshme. T'jam fal Yni ka emërtur, sala ishte plot, akademik, shkrimtar e gazetar. Edhe drejka për pranishmit ishte sponsorizuar në Tiranë, për librin Falen Yni ka emërtur. 2 fjalë për Viktorin, se thash do flas nuk lëre të mbajtur. Viktori është njëri i ndershëm punëtor, është mjaft aktiv, ka në proces edhe libra të tjerë. Energjitë e Viktorit më kujtojnë një kafe me një psikologe në Trento, jo larg kohën. Lodhja nuk të lodhë, më tha. Çfarë të bëjon? Do dalin stola në pensionistët me ndër pleqirin? Dhe Elda ishte 91 vjeçe. Edhe Viktori ka plane e punë për bërë. Është ende herët mendoj për pleqirin. Mund të zgjatesha shumë, por u alen në dorën tuaj që të shijoni duke lexuar librin, për ta mbyllur, një episod që po tregoj për herë të parë. Në korridorin e hyrjes së shtëpisë së Viktorit është një pikturë e bukur me përmasa të mëdha e kishës dhe xhamisë Gurzit, pranë sy dy vëllezërit siamez. Ky është Viktor Selimi. Edhe emri i bashkuar në një, edhe Viktor dhe Selim, tregon shumë. Të uroj shëndet e krijimtari të mëtejshme. Ju faleminderit. Viktor Selimin e njohim që në rinj kur ishte djalë i ri dhe punonte në zonën e Nikemërtur. Ai ishte punëtor, ishte i ndershëm dhe aftësitë e tij janë e kanë qenë të jashtëzakonshme në specialitetin kombëtar. Ishte shoqëror dhe në të gjitha rastet, pa përjashtim, manifestonte anë pozitive të familjes tij, njerëzve të tij dhe të vetë personale. Unë i uroj gjitha të mirat, ky ka shkruar, ka respektuar zonën e Nikemërturit. Faktikisht ka respektuar veten se ka qenë i respektuar, i nderuar, i dashur e shoh nga më të mirë që kanë punuar në atë zonë. Kështu që i urojmë gjitha të mirat gjithmonë. Zonja dhe zotri, në promovimin e librit të mikut dhe kolegut tim më të shtrenjtë, Viktor Selimi. Normalisht që ndihem shumë emocionuar dhe jam e vendosur që të ndjek rrugën e Timeti për të respektuar mikun e tij, që është miku i familjes tonë dhe imi personal, dhe kjo është arsyeja pse gjendem këtu. Vlerësoj fjalët e çdo kolegu që u thanë këtu dhe personalisht, pasi ta lexoj sigurisht librin, po doja të vlerësoja pa mas vlerat e jashtëzakonshme që kanë libra të kësaj natyre për brezat e ri. U tha dhe nga parafolsi me shumë finesë dhe një trajtim shumë profesional që e vlerësoj shumë. Më pëlqen në libër trajtimi i pemës gjenealogjike prej 7 brezash. Një vlerë jashtëzakonshme për historinë e familjes Selimi, por dhe për historinë e vetë qytetit. Çfarë trashëgimie do i lëm këtij brezi? Le t'i lëm libra, t'ja lëm historinë e shkruar, që ata të dinë nga i kanë rënjët, që të dinë të shkuarën për të kuptuar tashmen edhe të ardhmen. Kështu që libra të tillë me informacione të kësaj natyre, të shkuara deri në gjenezë, por edhe të bashkëshoqëruar dhe me emocionet dhe me fotot që janë kujtime, duke përfshirë dhe ato fotot asaj natyre ku arnat që kanë më të mëdha, kanë qenë më të mëdha me të vërtetë se pandollonat, tregon që ky brez, ky individ ka qenë brezi i sakrificës, një brez që punoi me shpirt, me pasion. Çfarë krijohet? Krijohet me pasion. Nuk krijohet me para. Dhe ky ishte brezi i Viktor Selimit dhe i babait tim Bakidolmos, edhe shumë nga që shoh këtu kolegë të nderuar, që i dhan shpirtin punës, vendit, jetës.
dhe e bën gjithçka me dashuri. Dhe po me kaq dashuri shkruajnë dhe këto libra të jashtëzakonshëm. Për mos të zgjatur se do flasin dhe të tjerët, unë të uroj jetë gjatë Viktor Selimi. E me zi pres librin tjetër dhe shpresoj edhe të kontriboj për këtë libër, qoftë nga ana intelektuale, si redaktore e librave, base, Patjetër do zësh edhe në çdo formë tjetër të mundshme që ta realizojmë ëndrrën tënde, që dhe librin tjetër ta shohim sa më shpejt në dritën e diellit. Dakor. Faleminderit dhe juve që më dëgjuat. Faleminderit që vjen nga ju. Vajza, njeriu i madhor, i cili mund ka dhënë gjurmat e para për të ecë përpara dhe ka merit të madhe atje ku është. Dhe lumi ai shbrez ka. Brez madhor që e uj të banin e tyne me breza. Shumë faleminderit. Ke emocionu dhe Joa me shumë drejtësi. Pare ta dini të gjithë, quhem Hitër Buci nga Lura. Jam kryetar i Unionit Kombëtar të Emigracionit Shqiptar dhe drejtori i gazetës Zëri i Emigrantit. Kam themeluar për herë të parë në vitin 96 shoqatën e emigrantëve shqiptar të Greqisë. Kur u kemi ardhur në ndihmë emigrantëve, siç u vjen sot në ndihmë emigrantëve, i nderuari Arbër që i ka dhënë flak, i ka dhënë këtij unioni, i ka dhënë flak të mbrojtjes së drejtave të emigrantëve, flas gjithmonë për ata që e kuptojnë, për ata që e vlerësojnë. Se dikur burrat kanë pas zakon që e vlerësonin një fjalë në valle, kurse ky ka dhënë flak. Me fol për profesorin, duhet të shkruaj botime të tjera, me fol më shumë. Por mu më pëlqen fjalët më të mëdha kur njerëzit i drejtohen dhe kujtojnë fëmijët, kujtojnë prindrit, kujtojnë ato grua, sidomos bashkëshorten. Ta dini mirë, bashkëshortja është njeriu më i afërt i bashkëshortit dhe i fëmijëve, është shtylla e shtëpisë. Dhe u them dy fjalë, ai që prek bashkëshorten me dorë, ai nuk ka njeri i krijuar prej Zotit, ai i krijuar prej shejtanit. Ta dini mirë. Prandaj, unë duhet ta falenderoj se me fol për Viktorin thash edhe një herë, unë bëj romane, bëj poezi, bile tani këtë radhë kam marrë një çmim për këto poezit. Të kisha bën një poezi do ishte e madhe për Viktorin, po ka nderuar vetëm Viktorin. Librin tjetër. Po në librin tjetër do ta bëj një poezi për Viktorin, por prek më shumë po thot, këtë libër a kushtoj kujtimit të prindërve të mi, bashkëshortes, Sabies, vëllezërve, Osmanit, Ajetit, Jonuzit dhe fëmijëve të mi, Shpërtimes dhe Ilirit, Ardionit, Erdoganit, sta pak këtu. Kom sa njerëz të mi që kom nderuar në Athinë, kom shpëtuar edhe nga burgu kur ka thunë ka kthyer shpinën. Por ki brava i qoftë që ka përmendur një personalitet shumë të madh. Që për gjyshin është më e ëmbël se mjalta dhe mjaltin edhe ljajimin. Ama nu lutem shumë, nderoni kush është burr, e i thot veti burr, tamam me karakter njerëzor, nderoni bashkëshorten, nderoni gra, nderoni vajzat. Më dhon një kulturë të nafave të gazetarëve nga Greqia, e pyetshim atë tjetrin, e pyetshim për historinë shqiptare, nuk merrte vesh se çfarë është historia shqiptare. Prandaj fëmijëve ti mësojnë fëmijë. Unë shoh shumë atë në Tiranë, shoh shumë gjëra. Ka ndryshuar Tirana, fëmijë të rinj të gjithë ka ndryshuar. Inshallah te ka krahinat te nuk na marrin. Megjithse na kanë marrë pak historinë tonë. Nuk duhet përmeni se krahina ndoshta ka shumë krahina këtu. Ndoshta ka nga krahina që preken. Por ne na kanë marrë historinë jugu, siç na ka marrë Greqia Shqipërisë, që ka marrë këtë historinë. Që Greqia është liruar me sa që ka pas në Thirrës, e kom pasur në Thirrës, se kom punuar një 5 vjet. Dhe i thash, ti e ke fotogjitete, si e ke të vërtetën? Në telefon e kom bërë 4 natë.
Tha unë quhem Gjiteda, jo Gjitede, foto Gjitede. E ka nderuar. Faleminderit që më keni ftuar. Faleminderit edhe për nga ana e Arbërit. Ndjen një kënaqësi të veçantë që erdhi koha që të bëjmë një aktivitet promovim libri në një gjuhën lasqianshe, sade, e cila është forma më e fundit e mbijetuar edhe më afër të gjuhës së vjetër arbrore. Dhe njëkohësisht kënaqësia tjetër veçantë është që arritëm të vlerësojmë me vlerat reale të saj jetën dhe shembullin e Viktor Selimit. Sepse është shumë e lehtë që të arrijë në konkluzione ideologjike duke vlerësuar vlerat me ndarje. Ajo është pasojë skaluarës, pasojë ideologjike, të cilën nuk është mirë ta mbartim akoma, po t'i vlerësojmë vlerat në gjithë përfshirje, pavarësisht se kujt janë. Unë kam lexuar librin me kënaqësi 2-3 herë, të javë apo tjetër punë, por të flas shumë shkurt. Shumë shkurt. 3 fjalë. Në favor të shkujtës shumë në rrugëtimin e jetës. Shumë mirë, unë e njoh me kohë Viktor Selimin dhe aftësinë e tij, ai shumë mirë mund ta kishte quajtur dhe udha e jetës. Por për të qenë më pragmatist dhe më realist në përshkrimin e jetës, e ka quajtur rrugëtimi i jetës. Pra vetë fjala nga udhtim në rrugtim e bën atë më pragmatist në përshkrimin e jetës së gjithë familjes tij. Ka përdorur disa tokë fjalësh në libër, një të kaluar të pasur, pra e quan një pasuri të madhe të kaluar në familjes tij. Por kjo është një pasuri edhe për ne, për gjithë ne. Lexojeni me kujdes dhe vlerësojeni në një përmbështetje të tillë, siç e pati Viktori. Një tokë fjalë tjetër, kujtime të dhimbshme. Pra, ndjen një integrim, duke ndjerë dhimbshmëri për dhimbjen që ka parë. Një tokë fjalë tjetër, ndjen thotë mjaftueshëm i fortë. Pra, në përballë dhimbjes ndjen dhe forcë. Një tokë fjalë tjetër, një ëndër të kahershme. Pra, mundohet atë ta personifikoj me fjalë dhe një ëndër të kahershme, që ajo nuk është të kahershme për material, është shumë afër. Pa ngjyrime. Pra, duke qenë i vetëdijshëm se ko ka patur dhe ngjyrime, ta përshkruaj atë pa ngjyrime, pra me një sy më të pastër e të mbështetim më real. Një tokë fjalë tjetër që përdor është me besim të plot se pasardhësit e mi do ta çojnë më tej këtë nisëm. Pra, shpreh një optimizëm të madh për bashkëshpërinë në brezat e ashpër. Në këtë libër të tij bashkëshortes, në mënyrë të veçantë, Sabijes, që jemi një përmend në çdo moment, vëllezërve, fëmijëve, nipave e mbesave, pra në mënyrën se si ajo përshkruan nga tregon dashuri. Dashuri në vazhdimsinë e saj. Këto 7 fjalësa
tregojnë që në fillim të veprës që mbishundon frymë optimiste me gjithësi atë fjalën. Vepra është bibliografi ose ndryshe quhet genealogji. Nga kjo unë flas në emër të prezit tim, kam shumë për të mësuar. Arrita të kujtohem që më ka thënë babai për genealogjinë familjare deri tek fjala nënfis. Po tek fis modest të bëja Adenan, së ta gjere. Ndërsa familja Selimi e sjell atë të shkruar dhe të trashëguar bez pasprezi. Respekt Viktor Selimit. Viktor Selimi ishte dhe mbetet një njeri i thjesht, por madhështinë e tij e mori se punoi në një zonë shumë të fuqishme, shumë atletare në Nika i Mberturi. Dhe sot Nika i Mberturi e kujtojnë me respekt Viktor Selimi. Kjo është më e veçanta këtu. E veçanta e këtij takimi ngjelet se bëhet në një vend që qytet u krijuar nga punëtorët e gjithë Shqipërisë. Prandaj le të ngjelet qyteti i punës, i merrjes, i unitetit, i bashkimit dhe i zhvillimit për gjithë Shqipërinë, e veçanërisht për Shqipërinë e Veriut. Ju uroj gjitha të mirat. Profesoreshën e falenderoj që i mori pjesë. Faleminderit. Faleminderit për bati. Faleminderit. Atëherë për gjithë këta që janë pranishëm dhe nuk më njohën, nuk e merr hyse. Njerëz për herë të parë këtu dhe më bëhet jashtëzakonisht shefi që kanë ardhur nga trojet tona kombëtare, edhe nga Kosova, por edhe nga zona ku ka punuar autori i librit, nga Nika Mërturi, që unë ndjeva jashtëzakonisht mirë, që shprehen me superlativa për emrin e mirë që ka lënë ai si specialist në atë zonë. Sot për mua si krijues letrar i rrethit Kurvinit dhe si gazetar, më bëhet jashtëzakonisht shefi se Kurvini letrar shtohet një libër i ri i autorit Viktor Selimi. Edhe Treva Kurvinit ka autorët e vet, mes të cilëve është edhe Viktori me librin e tij të radhës, siç janë edhe shumë të tjerë që presim t'i promovojmë në të ardhmen. Këtu në libër shprehet jeta dhe aktiviteti i autorit, që tregon për një jetë të pasur, për një aktivitetesh dhe të përcjella kaq bukur me shkrimin ditar dhe me fotografitë e shumta në libër, përmes përshkrimeve që ka bërë me ditarin e tij, me data dhe orë vilës të caktuara. Familja Viktor Selimit është në këto pak në 50 vjetet e fundit, është në familjet intelektuale të rrethit Kurvinit. Unë kam pas fatin t'i njoh në radhë, edhe Viktorin, autorin, edhe Osmanin kam punu me te, edhe me të shoqen Sabien, njëkohësisht edhe me fëmijët. Është një familje intelektuale që përveç punës teknike dhe shkencore që kanë bërë, janë edhe krijues letrar tepër të boshëm. Unë i uroj shumë suksese, po u lexov sa më shumë ky libër, ka një bibliotekë të mirëfillt që trui librat tonë dhe nuk ka një librari ku të tregtohen librat tonë. Njerëzit më shumë blenë bileta fati, blenë një gazetë, një revistë dhe libra preken shumë nga lexuesi. Ju uroj sukses në të eshëm. Ne nuk kemi ardhur për të përfaqësuar zonat e krahinat e tjera, por ama pjesëmarrja tregon për vlerësimin që i bat shokut, mikut ton Viktor Selimi. Jeta është e gjatë, ka peripecitë e veta, ne jemi gjithë kalimtar. Por Viktor Selimi ka arritur të shkruaj emrin, të lanë gjurëm atje ku ka fillu punën, që deshti aq shumë atë zonë, u lidh pasgjë të shpesh me zonën e Nika i Mërturit e Metropojnë, Tropojan, ashtu siç jam edhe i lidhur me Krujën ku kam filluar punën e jam gjysmë kryetari këtu. Ju falemnderoj gjithëve dhe është një vlerësim edhe për ne që na ftoi
për ne të katër që jemi këtu, por një vlerësim edhe për pjesëmarrësit tjerë, që sot keni ju dhe familjen tuaj. Shumë faleminderit. Pa shfaqjen e bardhë, Faleminderit. e shnet e jetë lumtur familjarisht. Ju paçi bendje. Faleminderit shumë. Ti vetë që në kryetari fajtimit Dega Kluj. Përshëndes zotin Viktor, se e njoh që ka qenë kryegrënam në kohën e rrethin e Krujës, edhe me gjithmen kalon përshtypje shumë të larta. Edhe ka punu me rrënësethe, ka punu me kuadra që ishin me ashtu, po ky ka qenë një njeri tolerant që veç mirë ka bo. Edhe i uroj shumë shtet edhe marësi inshallah, se ke jetë shumë kalimtarina, po lumaj që i mnohet me bojmë i të mirë lek, se nuk humat kur i bëjnë nërë tjetëri. Mos e gjesh për ati që jetë mune, e gjenë për tjetëri. Prandaj që të uroj vetë në marësi e jetë. Shumë faleminderit Hamdi. Faleminderit Hamdi. Familja Kukanaj Zotni Viktori. Viktor Selimi ka jetë 3 vite gjysmë. Po, tashti jam shumë i nderuar për juve e di vetën të respektuam, që kur është ai sot që keni marrë pjesë në promovimin e librit tij dhe tjera që i ka promovuar me radhë. Me tregu historitë e Viktor Selimit për zotën Veshnina Mallxhej. Në kohëna shumë të vështira të kohës që ka kënë para 90 se të gjithë e kemi kaluar atë kohë, kush është bëj 50 vjeç, në mes të arës, jo si kuadër, si punëtor, me lëpat, me spat, me kazëm, në mal, në borë, ka triumfuar me thonë vetit, kjo kanë gjerë veç bukën me kazëm. Ka ishte kuadër i shtetit i lartë, që u si dallandyshet e para kur marrë institutin në Kamës, edhe si njeri ma kuivalent për të mua gjoksit vështërsive që paraqit ke koha në atë kohë. Me folë për ta, njellet libri pa mbaruar. Jo se njofi me kandaj në shpinë tonë. Ky kandaj zotni, është silë në format ma njerëzore, ka shkollet e shtëpijet e persekutuar me që në atë kohë një polic ose një spion që ke në burg, ky se ka qa kokën hiq, ka shkollet të persekutuamit, të prekunit politik, edhe nuk i ka dalu as pak. Në risale qeveria ka qënë kom, e nuk e ka demaskua, për ka thonë, ky qënë fjallë e partisë në vend, edhe ky në shemull për gjithë. Pra nuk ka mujtë as spioni me hillë në tokë, jasaj kohë. Që kanë këtë vëtër që libri e ka e si shkollë ma lërë që shkollë, edhe kanë dhe qëk me andin e njerëzve. Shumë faleminderit Viktor Selimi. Po që dit. E shala me gzime, me vëtime treja, e të marrë shnetje mira, ty edhe gjithë ku shkartë në këtë vend. Deda, dit, pe thëmë me dhe faqe shkoke me gjithë se theve ti. Shpia jote e nosh ujkes dhe nëna pren kanë qenë prindrit e mi. E nuk harrohet sa tjeta, ja kam trashëgu dhe djalit dhe vajzës i kam thamë. I kam shkru dhe liber, të gjitha gjanat, e meriton se më kalmoj si djali. Jo vetëm nosh ujka, po gjithë zona një kaj mërturit më kanë pas si djalin e tyne, edhe as i muhabet tjetër s'ka. Kujtimi më i madh për mu ajo ka qenë. Kam lanë institutin pedagog, është e vërtet se kam qenë pedagog. I kam thënë Enver Hoxhës, bab për bab, kur më ka përcjell 60 dallëmshet e para që shku në zonat berlindore. I kam thënë, atje ku të ka caktu hisni kapo, pedagog atje të rish. Unë do t'jem një kaj mërtur, edhe atje shkova, 3 vjetë e gjysëm, më kanë majtë si djallë, edhe sa harrohet kur, e sa harroj kur. Fati im bani coplete i liber të vogël, është i mire i liber. Janë kujtime. Shumë faleminderit për jush, që më latë të shprehem dhe une. Se nuk më ne, shpirti. Me shumë lera. Hasan Osmani, ka i thot një 2 fjallë, pasi dhe Hasani ka nejt me Viktor Selimin, është ish ushtari UÇK-s, gjithashtu është edhe sekretari në nënkryetari. Bismillahirrahmanirrahim. Zoti është një dhe për të gjithë. Falënderimet i takojnë atëna. Shtëpi kulture vën jo vën e kaq të ngushtat, të cilat e ke parasysh i ka marrë. Janë me pagesa të gjithë. Falenderoj ty pa i libër, do të ketë vlera, do të mbështetet, do të mbështetet nga të gjithë, do të mbështetet nga shteti. Nëse politika nuk lidhet me librin tanë, ti je i marruar.
Na gjithë do bëjmë politikën e atij libri, që ai libri duhet të pasqyrohet. Në Saron, gjirokastët kanë ato të vetat, në të Kosovës kemi të vetat. Unë rridhen, jam edhe në Ferizaj dhe këtu. Gjithë të qytetet e Kosovës kanë mentalitetet ndryshme dhe dialekte ndryshme. Si kupton? Vullnetar, që më do moti? Vullnetar shkru. Ato libra kanë mund. Kanë një letër kushton. Një letër, një fletë. Po librat që ka shtuj pa i. Prandaj, në drejtu dhe në ato. Duhet gjithë këto shoqata që shkruaj libra do të bëjnë bashkë me qonë një njeri. Ai Sarodës u paraqit këtu, me pru librat e ti, ai tjeti, të se donator të ti mori, të ti qojnë në Amerikë. Nuk do flas shumë, por shkurt do t'i bie. Gjithë njerëzit rrugtojnë shumë për të kërkuar thesar. Përfaqësuesi më i madh i familjes time, pas ka qenë baba im, për me gjetë një thesar kaq të madh për të organizuar, për të trashëguar me këtë libër, që ne, si që thotë dhe babi, do ta vazhdojmë. Batur e shëndet, suksese, Gjergj shumë faleminderit për përullën. Faleminderit shumë dhe këtë zëdni këtu, që është patjetër. Që është krau djath i babit që e kam ndihmuar kur unë nuk kam qenë këtu. Faleminderit dhe gjithëve ju për gjithë historinë. Vëllezër, motra, shok të paharruar. Për mu do t'jeni gjithmonë të paharruar. Ju edhe shokët e tjerë që nuk kanë mundësi të vijnë. Ju falenderoj jashtëzakonisht për takimin që bëhet tu me rastin e librit tim. E cili ma vlerësut të Viktorin, duke i dhënë vend që nuk jam në atë shkallë, po megjithatë ju falenderit, sepse puna më nxit, me keni nxit akoma që të punoj edhe të shpresat i kam plota për një libër tjetër shumë madhor që është në shkallë në rrugën e këtij burri këtu që do ta bëjmë sot. Është rrugë që i shërben njerëzve në gjithë zonat. Edhe falenderit, ju paqa dhe patjetër do të kalojmë edhe një punë tjetër që do ta thoj arbëri, rrugë tjetër që kemi. Promovimin tjetër. Pa vende.